është më mirë në Europë apo në Arabi? Do të thënë Itali apo në Arabi? Si mendon për me jetuar? Sinqerisht, në Itali neve na kanë vjedhë të shpinë, kur një natë kur nuk kemi ka në shpi. E dim këtë, po në qofë se ju ngushëllon kjo, të shqiptari ishin ata kjo avon. Po të duash që ju akthejmë ato që ju morën, se i njofim ato që. Skifter. Ka ndodhur një rast të tillë? Po, po. Po, po. E ke përjetuar keq? Unë e kom përjetuar shumë keq, të ne kom nejtë në gati dy javë në spital, në hotel, së kom gudzuf ma me flejtë në shpi, se në atë ku burjem ka pas loj gjdo dyherë një aftë, e u konë shumë pak në shpi. E djali u konë shumë i vogël, asë një vjetë si ka pas. E, është e vërtit që këtu në Harabi e kena një siguri shumë të madhe. Unë me flejtë me dirën qelë që kërkush nuk kam me hi kur njëtë. E drejtë.